Përshëndetje miq, mirë se erdhët në emisionin Pena e Shkodrës. Faleminderit që jeni me mua të shtunave dhe unë përshëndes të gjithë dëgjuesit në valët 92 MHz të Radio Shkodrës, gjithashtu edhe teleshikuesit pranë kanalit televiziv të RTS Shkodra. Patjetër që vjen një shtunë tjetër, ka një kohë të mrekullueshme për jashtë dhe unë dëshiroj për secilin për ju që të kaloni kohë cilësore me njerëzit tuaj të dashur, dhe pse jo në këtë natyrën e mrekullueshme që na ofrohet. Në studio kam dy miq të mrekullueshëm, por kisha më thënë që dikush që vjen ndoshta mas shumë kohësh në Shkodër rikthehet, edhe një shkrimtare tjetër, moderatore, shkrimtare, një zonjë e cila vjen në Shkodër, por nuk e di është hera e parë apo jo, Mimoza Agastra dhe Aleksandër Shalvari. Mirë se erdhët në studio. Mirë se të gjetëm. Mimozën po e filloj me Mozën, më fal. Aleksandër. Me qenë se jam jabanxhie. Po jo vetëm aq, por është sezoni i mimozave. Është sezoni i mimozave, pa diskutim. Unë mendoj që sezoni i mimozave nuk mungon asnjëherë. Më duket sikur në të gjitha stinat mimozat edhe kur nuk çelin cilësohen në vargjet e camajt edhe shumë edhe të tjera. Pra i kemi të pranishme në jetën tonë. Patjetër, ajo fatkeqësia e kësaj është sepse ne i kujtojmë mimozat vetëm në prag festash dhe harrojmë që ato janë plotëzume. Faktikisht janë ato që sjellin festën e 8 marsit, festën e gruas, pa diskutim. Guxojmë, jemi pak paralajmëruese edhe të pranverës. Jo më kot çelim, guxojmë të çelim në dimër. Po nëse çelim në dimër, atëre e marrim me vete atë butësinë dhe ngrohtësinë e topthave të mimozës për ta shtrirë gjatë gjithë vitit. Edhe unë këtë ngrohtësi e ndjeva në qytetin tuaj. Me thënë të drejtën, sapo shkela dhe vura këmbën, jo vetëm që kisha një mision sot për të përcjell para qytetarëve shkodran, krenarinë e një djali shkodran, i cili është shkëputur, por mendërisht dhe shpirtërisht erdhi ti rikthej Shkodrës perlat e shpirtit të tij nëpërmjet promovimit të librit Tempulli i Pasionit, cili nuk kam pasur kënaqësinë të jem kuratore dhe sot ta moderoj mes miqve të tij. Ishte veçantë faktikisht dhe realisht gjithmonë takimet mes poetësh, shkrimtarësh, studiuesish të letërsisë, pedagogë, artiste shumë shka janë me të vërtetë të vyshme dhe shumë të vlerëshme. Shpirtërore. Mimosja është për ty të jesh në Shkodër. Tashmati sot kjo ardhmë me moderu një takim, por unë mendoj që duhet të kesh një takim tjetër për veprën tënde. Sidomos kur bëhet fjalë për veprat me librat për fëmijë, letërsinë për fëmijë, është një letërsi e cila mendon që vuan, mendoj që duan ta zbehin, por nuk zbehet atë shkollaj e fjala e shkruar. Në fakt letërsia sot është lëm pak mënjan edhe në kufit e harresës pothuajse letërsia për fëmijë. Unë kam ndier handikapin e madh të letërsisë për fëmijë sepse kam moderuar mjaft emisione për fëmijë dhe kam parë që ata kanë vështirësi dhe në gjetjen e shprehive dhe të gjeografikisht të vendeve të prallave për fëmijë, sepse mitologjia apo gjithçka e folklorit shqiptar konsiston që ne të sjellim tabanin shqiptar. Fëmia të njohë terrenin, zakonet, doket, kulturën shqiptare. Dhe nëse ai nuk arrin dot ta prekë gjatë kohës që rritet me rrëfimin e prindërve dhe njeh gjeografikisht apo kulturën angleze apo amerikane, duke mohuar atë shqiptare, ne pa dashur kemi cënuar rrënjët, kemi cënuar rritjen dhe identitetin e atij fëmie. Bashkë me të edhe kulturën gjatë gjithë zhvillimit psikologjik të atij fëmie, që rritet me një realitet surreal, me një realitet tjetër, duke mohuar atë të vetin, ndërkohë që un kam insistuar që në librat e mi të qëndroj korrekt me terminologjinë, jo vetëm me shprehjet frazeologjike dhe gjithë frazat e ndërtuara shqipërisht dhe kuptueshëm, por mbi të gjitha me emrat topologjik dhe me emrat e vetë personazheve. I quaj Mira, Moza, Agim, Ami dhe Tedi, bëjmë pak përjashtim, emra shqiptar, tërësisht shqiptar për të kthyer në rrënjët e gjuhës shqipe, por edhe të identitetit dhe të kulturës shqiptare. Është e bukur të kesh në studio njerëz që përçojnë traditën shqiptare. Tradita shqiptare e letërsisë për fëmijë gjithmonë ka ardhur me identitetin shqiptar. Dhe ju e përçoni dhe vazhdoni atë, është diçka me të vërtetë e bukur. Por e bukura e kësaj është se moderimi juaj më jep lehtësi dhe mua po diskutoj. Bashkëndajmë terrenet përbashkëta. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, por unë dua të të falenderoj personalisht për faktin që më bëre një ftesë të jashtëzakonshme të promovoj librat
në një qytet që është djep kulture dhe është një përgjegjësi e madhe për të sjellë kulturën tënde, për të mbivënë një qyteti të tillë i cili xha e ka ngritur traditën e vet. E kuptoj atë egzaltimin, por ajo që më la përshtypje sot ishte mallënxhimi që ka pati Aleksandri para miqve të vet. Si është rikthehesh në Shkodër tashmë dhe me një tur libra, shumë po ta them kështu shkodrançe. Jo vetëm e bukur është kur flasim ndryshe, por shkodrançe më duket sikur ngjet me një tur librash mbi vete, me një peshë tjetër mbi vete. Shikoj Jola, unë kisha gati 12 vjet i shkëputur nga libri i fundit që kisha botu Shpirt klandestin në 2014 dhe nuk vendosi akoma që mund të bëj edhe libër tjetër. Ne jemi miq, ishim miq virtual, tani jemi edhe miq konkret vërtet, dhe ti e di se sa poezi publikon ti, se sa publikoj unë, kështu që domethënë nuk mungonte poezia për të bërë një libër. Mungonte ajo që italianët quajnë konvincione, ajo bindja që aja vlen të dalësh me një libër. U bashkak Mimoza. Kur filloj dhe lexoj poezitë e mia një vit e pak përpara, më thot shiko, unë thot kam kuru librat o të tjerëve. Pse mos ta bëjmë një? Më intrigoj, sepse përveç faktit që ishte marrë me librat, por ne pastaj filluam një bashkëpunim jashtëzakonisht frydhënës të një moderimit të cilën Mimoza e kishte krijuar dhe ndërtuar përpara, quhej Ora Poetike në një platformë me Mimozën, në një platformë streaming në Facebook, kështu që nuk bëjmë dhe publicitet si thush okulta, dhe gjërat ndodhen pastaj në mënyrën më të thjeshtë, organikisht. Mu më pëlqej o çfarë bënte, më pëlqej ideja, thash, okay, po të bashkëpunojmë bashk, ndoshta bëjmë diçka më tepër. Ma cilësore. Unë mund ta them me bindjen e një njeriu që nuk është sot në artin kontemporan, por që në rinin time, dhe e kam thënë disa herë dhe Mozës, në qoftë se dikush kërkon një kurikulum prej tejet, do kesh aq shumë për të shkruar brenda, dhe i thash ta rekomandoj të mos i thush të gjitha, sepse do xhelozohen pastaj nga kjo arritje që ti ke, sidomos në këto 2 vitet e fundit. Ardhja në Shkodër, shiko, promovimi i librit dhe bërja e librit kishte 2 gjëra të rëndësishme për mu. Doja të kthehesh në Shqipëri. Përkohësisht. Për një vizitor. Por, për çdo emigrant, të kthehesh në dhomën tënde dhe të ndihesh turist, është gjëja që të vret më tepër. Sot e kuptova që e kisha kuptu dhe citu gabim këtë. Sepse pash preka përqafova akoma ata persona që 20 vjet përpara i kisha përqafu, prek dhe taku njësoj. Dhe nuk kishin ndryshu. Kishte ndryshu thjesht, mosha, ishin rrit më tepër. Por ata vetë kishin bet ato që ishin, ato që unë kisha njojtur, ato që unë takoja dhe prekja në për rrugët e Shkodrës. Dikush më pyeste ç'a do të thotë të jesh shkodran. Mram mi thash, dje i thash, më gjë. Të jesh shkodran do të thotë që sa po të dal Nadia, pra nuk themi mëngjesi, është shpreja më e bukur në botë. Si ke një emër ta marrësh atë keqen. Ashtë vërtet. Ashtë mos e vërtet. Kështu që dhe më thanë, një qytet, një zakon, një vend, që të thotë mor ta marrësh atë keqen, imagjino se sa mik pric, edhe se sa i hapun, edhe se sa i dashur,
është edhe me atë që kërkonte të quhej Abanxhi ose mendonte të quhej Abanxhi? Du me fillu aty ku e nise. Botova një libër edhe me u kthy edhe në Shqipni. Ishte një prej atyre frazave që mu mesin me një herë, i kam disa gjëra që i mbarti me një herë me veti. Është më pëlqejnë këto gjëra, të detajet e vogla tek njerëzit. Edhe është një frazë sa një botë, man peshën e një dheu. Por Zanafilla. Zanafilla mi supe, sa ka një ku malli për këtë qytet, tek poezia jote. Tek ky libër që i dedikohet linja e mallit, është një prej atyre që përshkohet si te i but në secilën poezi. Jela, E jo vetëm tek ky libër, po tek komplet tek veprat. Ja, absolutisht. Nuk mendoj se poeti shkruan në varësi ku ndodhet, fizikisht ose gjeografikisht. Ka një 2 ditë që i kërkoja Moses Ndin, i thoja të lutem shkruaj ti këto dedikimet, sepse pas 36-37 vjetësh që unë nuk jam këtu, edhe Dora kishte vështirësi, tani që kanë fillu këto teknologjitë. Dora është ideja edhe malli, edhe emocioni, impresioni parë që tjetë, dhe nuk ka gjë më të bukur. Në momentin që ti po më prisje, më vjen një mësuese me 4 vajza. Po, është vërtet. Ai reagimi tyre që kishin mbetur aq të kënaqur, edhe unë i pash atë vajzat pak të ndrojtura, i thashun, nuk i keni librat? Jo, tha se i ka marrë drejtoresha për ne, jo, i thash. Dhe ja thash, çdo secilës ka një libër. Sepse ajo vajzë 16 vjeçë, 17 vjeçë, interesohet akoma për letërsinë. Nuk është thjesht durim. Akoma për çim më shumë. Për poezinë, për artin, për kulturën. Ky libër çfarë vlerët ka nëse do mbesë? Është vërtet, është më se vërtet kjo. Që unë nëse nuk i kisha pas ato X lek për ta botuar, nuk e kam ba me idenë që inshallah po i shes 10 fish dhe më dal në pension e s'kam nevojë me punu më. Po, destini i librit nuk është më shitja. Është dhuratë shpirtërore. Nesër ikin në Itali dhe të hënën duhet të filloj të punoj pra. Faktikisht kjo është një akt me të vërtet artistik edhe shpirtënor i një njeriu, ose jo të gjithë sot më shohin librin këtë mënyrë. Ka një marketing të tërë, i cili po punon për librin edhe e sjellin nga ana e marketingut. Por është e bukur se me cilësi të tillë, ky dhurohet. Pra, ne kemi libër jo ndoshta të kësaj cilësie, por që i bëhet një marketing ndryshe edhe ai shitet edhe merret, por gjithmonë është e bukur kur i dhuron. Merr njeriu një ndjesi tjetër, ashtu si qep edhe përgjithësinë që ta lexosh. Ti dhurosh dhe ne kemi zgjedhur një mënyrë të dhuruarit komunitet i bëjmë prezent në biblioteka universitare ose biblioteka shkollash, cilat kanë mungesë fondesh për të pasuruar bibliotekat e tyre, dhe ne shumë prej librave ton i kemi bërë pjesë të këtyre bibliotekave, jo vetëm për të qenë pranë lexuesit, por edhe komunitetit. Është vërtet. Sepse kështu i bëjmë një të mirë komunitetit, ai përhapim fjalën ton me aq sa mundemi, por bëjmë një kontribut. Më fal, desha të shtoj diçka në këtë kontekst. Mimoza një herë në 2-3 muaj, në 4 muaj, krijon një fushat sensibilizimit, dhuro librat e fëmijës tonë, dhe aty janë studenta që mbesin çuditur. Se po pse atë librin e fëmijëristime. Dhe pastaj është shumë e vështirë të shfutesh, një copë se je stana. Por kur e kuptojnë pastaj kauzën se pse duhet kjo, një ditë bile që flisnim në telefon, i thëmë ku po shkon, prita se po mbush makinën me libra. Sander, janë disa tema që ceket në libër, është heshtja, reflektim eksistencional, por ideja është sa reflektues mbrana vetes, edhe sa vlen këto ndjesi, si heshtja, si malli, si dashuria, si këto reflektime pasionale, por edhe personale deri diku. Në një vend ku nuk është edhe joti dhe s'është joti. Se tashmë ekziston edhe ajo shprehje që është gjithë bota. Mund t'jesh me letra, me certifikata, me të gjitha, por ashtu si e tha dhe
profesori pak përpara është një poezi që unë kam shkruar për atë kostumin e vjetër që kam marrë me vete. Dhe të shtrenjt kam vetëm një gjep të mbrëmshëm që shkepet pak nga pak. Aty është vetëm një pasaport, është identiteti jem. Sepse Jola, unë nuk e di, por të gjitha ato që e kanë provu derisa ti pastaj pas shumë vitesh bësh qytetari aty vendit dhe i ke të gjitha të drejtat, por më shumë detyrimet e barabarta, është fatkeqësi për dinjitetin tënd si person kur ai tjetri të thret në numër. Sepse ty një herë në 2 vjet të duhet të shkosh të rinovosh atë dokumentin e qëndrimit atje dhe ai të thotë të paraqitet numri 346. Ajo pasaport është sepse ne pa dashje e humbim edhe atë pjesë të asaj që kemi më të shtrenjtë të dignitetin ton. Por për sa i takon reflektimit, për sa i takon asaj heshës, sot për sot nuk ka shumë kush kohë të merret me veten e vet. Ne po mohojmë veten ton dhe natyrisht kemi mohu edhe tjetrin përballë. Në poezinë që kam shkruar dhe që bile lexova dhe në promovim përveç për Shkodrën, po është edhe ajo pyetja e thjeshtë që në rrallë parë duket banale, po është memorium, po ti si je. Që do të thot po ti si je? Do të thot që unë po interesohem për ty. Do të thot që ti m'intereson në mua. Do të thot që unë kam dëshirën që të di si je ti. Po kjo nuk ndodh thjesht me qiftin, me shokun, me mikun. Kjo ndodh mbi gjitha në familjet tona. Ai ritmi është një poezi që them dhe ikim. Ikim, varpojmë për ku. Sepse askush nuk e di se për ku. Asnjëherë nuk ka një pikë qëndrimi që thosh 1 minutë. Unë kush jam? 1 minutë. Jemi pjesë e robotizmit. Kjo është familja jeme. Sa di unë për këtë familjen teme? Ne kemi fillu të harrojmë të dim për familjen tonë. Ne ulemi në një tavolinë të djelave, sepse vetëm ajo djela na mbledh. E djela e shenjtë. E shenjta. Dhe ajo djela e shenjtë rrëvinohet, shkatrohet. Sepse ai që ti ke përballë, që është dëbir sot 30 vjeçar, të shef, jo me përçmim, por me indiferentizmin e asaj që dakord, me indiferentizmin e një brezi që vion të rritet, që do të ecë, që do të vrapoj, që është pre, është viktim, por është kret fragile. Ky është një brez fragile. Një ditë më thonë të imbirë, më duhet të shkoj tek një psikologi, thash pse? Sepse tha, unë e kam vështirë, tha ti shpreh dashurin një vajzet. Thash dhe ti mendon që psikologja do të bëj të bish në dashuri? Kjo është ndeshje kulturash pastaj. Thash, ajo psikologja, po thuajt po. Ajo psikologja, thash, nuk e ka fuqinë që ti të ndjesh të jesh i dashurum. Ti thash në pas 6 muajsh, do të takosh një vajzë që do të pëlqej. Ajo do e kuptoj. Po pra Sandor, se po dalim të kjo ritmi shpejt i jetës, edhe është shumë është një shfrenetik. ritëm aq i shpejt sa ti nuk ke kohë me Po e rrëmben shpirtëzimin, po e rrudh. Po e shtrydh njeriu, edhe po e shtrydh njeriu edhe fiks dalim tek ajo pjesa që jemi bërë gjithë robotik, edhe ne nuk ndjejmë më. Tashmi kemi disa qëllime në kokë, të cilat janë ato detyrat, ato komandat që ne marrim çdo ditë, edhe ato qëllime të shtrym deri në fund të javës, deri në fund të muajit, deri në fund të vitit, disa edhe deri në fund të jetës. Bile të programume. Të programume. Unë të me thanë, çka i sjell ky libër? Poezia jote, refleksionet tuja, ndjesit tuja, kësaj kohë kaq të shpejtë, sa e bën më mal. Ka shumë empati ka brenda, ka shumë ndjenjë brenda. Unë i them, njerëz,
kujdesuni për vete, kujdesuni për tjetrin, kuptoni në sy që po humni diçka, që pak nga pak jeni duke e humbur sepse keni humbur vëmendjen. Është e vërtetë, jo. Pra, ajo çka ne i kushtojmë ma pak vëmendje, bile e banalizojmë shumë herë, bile e mohojmë shumë herë, ashtë e që quhet dashuri. Unë nuk e kam fjallën dashurinë e një qifti, dashurinë burrë, unë e kam fjallën për atë dashurinë globale, për atë dashurinë që i lidh të gjithë brezat, që i lidh të gjithë njerëzit për të cilët ne pastaj vuajmë kur nuk i kemi. Pra Sandri sjell një thirrje faktikisht. Edhe përmes poezisë ai sjell këtë thirrje. Në fakt përmes shumë herë është nënës lutje. e ka sjellë. Shumë herë është lutje. Jo, Sandri, ti më duket se nuk e ke vënë re atë fillin e holl që përshkon në librin tënd, që ti përmes figurës së nënës ke sjell dhe imazhin ripërtëritës, ringjallës të femrës që ai dëshiron ose ndërron apo jeton dhe bazuar mbi të. Pra ka një impleksje të dashurive, këtë globalizimin e figurës së gruas në tërësi në gjithë fillin përshkrues të librit. Pse e ke titulluar një prej librave tu shpirt clandestin? Sepse në 2014 ishte pikrisht Kam dash dhe unë të të. ajo idea që në qoftë se ti fizikisht po lëviz sepse të duhet të vësh rrënjët diku. Shpirtërisht nuk ke qef të qëndrosh gjithmonë aty ku kam të kanë gju. E kuptoj. Shpirti clandestin është edhe ai, i fshehur, ai rebeli, ai që nuk do të jeti drejt me drejtësinë e shkruar, me atë që është pak egoiste, pak hipokrite, me atë që të detyron të jesh i tillë. Frokovaçi më paqujtën gjanët e para të mia të Bukovski, Shkodran. Shkodra. Kur ai më ka qujtur shumë, kisha lexuar jo pak, po thuaj se as pak nga Bukovski. Edhe më bëni përshtypje dhe hyra dhe fillova duke lexu. Edhe në këto vite Është e bukur me për çop Bukovskit, po ditë shumë për te, po lexu, pa ditur po thuaj se po nga vargu, ai shikonte këtë. Të janë ngjashmëri. Dhe sot është gjëja më e bukur, më e çuditshme, që është pastaj edhe për qeshur, se unë them me ironi, është kjo që them, sa herë unë du të shkruaj një poezi, më vjen plase se ai e paska shkruar para meje këtë. Është një ndjesi që ndjenjat ato janë. Është një ndjesi që e kanë mendojnë se të gjithë poetët. Si mendon ta përçojmë poezinë tek ta brizat e ri? Po them edhe letërsinë, jo thjesht poezinë. Ajo që në vetvete unë vërej qoftë edhe nga pjesa që unë jam në këtë emision. Nga pjesa që unë shumë shpesh këtu promovoj penat e reja, që nuk janë edhe ashtu shpesht, tashmë. Ndoshta në dukjen e kemi shumë pena që shkruajnë, por ajo puna që un kam për disa vitesh në këtë moderim të këtij emisioni, e vërej që nuk është se ka shumë pena të reja në fushën e letërsisë. Po si mund t'i thërrasim ne ata drejt letërsisë, sepse ju duket sikur është një nga ato fusha që nuk sjell asgjë. Pra shpirtëzimin e kemi larguar nga jeta. Ne shohim vetëm materialen. Ne kemi eksperimentuar në fakt edhe konkretisht, të zbresësh në terren. Po, është vërtet, kjo është Të diçka shkosh në konkrete. shkolla, Po. Të flasësh për letërsinë pa dhënë leksione, të interpretosh, të induktosh artin përmes një leximi të bukur përfshirës. E kuptoj. Në rastin e promovimit të Djeshën të Sandrit, ne bëm një promovim në natyrë, sepse poezia e Sandrit është shumë meditative. Lirika e tij është shumë, duhet ti mbyllësh syt dhe ta të Krijosh vjen imazhet tuaja, është vërtet. Sepse ndoshta është dhe prirja e Sandrit nga të qenurit regjisor, krijon skenën, imazhin dhe e sjell atë. Pra ne çfarë bëm? Ne përfshim, morëm nga radhët e nxënësve, morëm madje mua më qelloi që zgjodha një nga ata nxënësit, cilët ishte më përjashtuesi nga shoqëria. Ai personi i cili thoshte jo për çdo gjë. Dhe në fakt unë u afrova dhe e ledhatoja me krah dhe i lexoja poezinë pa i thënë që do ta bëjmë bashkë. Ai nga timbri i zërit, nga
nga afërsia që unë i dhash, konfidenca, intimiteti që i dhash atij, sepse i gjeta një poezi pak ledhatare, dashurie, një dialog dashurie, ai hodhi njërin sy dhe pastaj filloi ta lexonte. Dhe kur e lexoi thashun ne do ta bëjmë bashk. Dhe e bëm bashk të dy. Dhe pastaj ai dha seriozitetin kur u ngrit, veshi dhe bluzën e shkollës dhe tha jo, unë do prezantohem me këtë. Po ishte një rast i jashtëzakonshëm, sepse ishte personi i cili ishte antikonformist. Dhe ai e pranoi poezinë. Pse e pranoi? Atë më tha kameramani, çfarë bëre ti sot, tham, ke më shumë se sa psikologe. Thashun nuk bëra asgjë. Unë thjesht i shushuritat e veshi. I përshpërita poezinë, se poezia është këngë, është melodi. Poezia është timbër. Dhe kur i bashkohet edhe fryma dhe interpretimi, ajo bëhet përfshirë, sa e bëhet e jotja. Pra ti këshillon që ne t'jena më të prekshëm. Më të prekshëm. Ne duhet ta transmetojmë dhe ta mbajmë gjallë shpirtëzimin që po humbet. E kena edhe me orar apo jo? Sepse thot këtu takohemi. Patjetër. Ok, takohemi në tetor, kur të kenë filluar shirat dhe pemët të zhvishen ngadalë. Takohemi në tetor, kur të përqafoj flokët e lagur, estina e botimeve pa fund të mbys mërkatën e letrave, e poetët me kokën ndërduar të bien të flen, pa reshtin e fundit mbaruar. Takohemi në tetor, kur në asfaltin e largur, gjurmët e tua të krijojnë hieroglife 1000 ngjyrshe, ndërsa nata do të marrë hien tënde pas. Takohemi në tetor, puthja në çadrën e hapur është magjia vetë. Deri atëherë, bëj gati fustanin e mëndafrësht, atë që ta dhurova vjet. Ishte vjesht edhe atëherë. Sa e bukur. Përfundimisht në tetor duhet me lani takim. Nuk e diskutoj. Sa po e lexova thash, unë në këtë tetor u dashka se s'bën me mendu një takim, nuk ka ndryshe. Ishte një poezi që pas ka meritu faqen e fundit të këtij libri të mrekullueshëm. Dhe ajo poezi e solli në Tiranë se parapriu Panairin ku Sandri u bë pjesë në stendën e Gjergj Fishtës. Botimet Fishta kishte krenarin dhe njëkohësisht nismën për ta promovuar si poet, sepse Fishta kishte promovuar më parë poetë të tjerë, por Sandrin asnjëherë. Kështu që e falenderojmë në këtë rast. Patjetër. Jela, kjo poezi ka një diçka të bukur kontradiktore për të cilët njëri nga botuesit më të famshëm shqiptar ma kritikoi. Diku them që për të përqafuar Për të përqafuar, po. Flokët E lagur. e lagur. Edhe i më tha, shiko, tha, flokët tha përgëdhelen. Nuk përqafohen. Nuk përqafohen. Dikush tjetër i tha, flokët tha përgëdhelen, nuk përqafohen. Ti si thu? Në Shkodër i përqafojmë, se e marrim në rrokaqafje. Pjesë Atë isha duke mendu, po është me krahina kjo boca. Unë në pjesën teme, në traditën teme, ja përqafoj Ja flokët. përqafon flokët, është e vërtetë. Është e vërtetë. Sander e ke sjellë faktikisht poezinë për një person që studion letërsinë, për një person që ka për zemër këtë dhe, të sjellë kujtesën kolektive. A ndoshta ka qenë një qëllim vetvete apo ishte një linjë ndjenjash që ti nuk e ndale më asnjë moment? Jela ti shkruan vetë dhe shkruan bukur. Poezia nuk është motiv. Nuk ka atë detyrimin e madh social si që ka drama, si që ka romani, si që ka letërsia e madhe, si që ka muzika, si që ka piktura, sepse është delikate. Është e brisht, është e vogël. Unë shumë herë them bile edhe në takimet me poetët të kjo ora poetike që mos ta ngarkojmë më tepër rolin e poezisë në çdo lloj sistemit. Nuk ka bane herë revolucion poezia. E bën e mirë që e tha një gjë jo. Edhe pse nuk jam krejt dakord. Edhe unë jam shumë dakord. Nuk je dakord, po ne kemi vënë. Shiko, edhe kur bëhen greva, edhe kur bëhen demonstrata,
Më thoni ju. Sander, unë du me kënë pak e drejt për drejt. Jo, dakor, po një minut. të them unë vetëm këtë të fundit. Më thoni në çfarë fazet historike në botë revolucionin e kanë bërë dhe ka fitu Wind popullin of Change e Scorpions. E ketë lidhën me murin e Berlinit, e ketë lidhën me ndryshimet e mondiale, nuk ishin era ndryshimeve, nuk ishte vetëm për Gjermaninë, po ishte ajo era ndryshimeve që mori kompletisht Ballkani edhe globale, kishim me thënë. Po nuk ishin ra dakord me njëri tjetrin. Shkoi Disa, ajo ishte pjesë e reformës. Ja, dikush desh dhe bani që Sander, shumë shpesh më përpara të paktën çmimi Nobel në letërsi është marrë për ndikimin që ka pas shkrimtari në shoqëri realisht. Prandaj ti mund mos ta kesh qëllim vetvete, po këtu kjo ardh me një kujtesë kolektive. Dhe sot për Shqipërinë që është në një tranzicion të përjetshëm, gati më duket mu, se derisa jeta ime ka lënë në tranzicion, unë vi nga një brezme tranzicion, është shumë e rëndësishme me pas këtë kujtesë kolektive, sepse ne po rrisim breza, të cilët nuk dojnë me adi çfarë ishte dje. Edhe nuk duan as ta përcjellin historinë. Sa Sandri e përcjell, nuk po them se ti përmend epokat, Jo. Po në një sens ndryshe, ma të ndjeshëm ti e sjell këtë kujtesë kolektive. Ti si themi në shkollë, ti e shkaklon këtë kujtesë kolektive, ne kena nevojë për të është e vërtetë. Por problemi është edhe të ndajmë dhe të përcaktojmë Shkodra ka sjell Frederik Reshpjen. Reshpja nuk kishte me thanë kur që unë kam shkruar kundër sistemit, por e bani një gjatë tillë. Edhe në mënyrën më lirike të mundshme. Të poezisë. Por mos harrojmë që jo vetëm Reshpja, por edhe herën e fundit që kishim në Tashalakun, ato janë kaq të sinqert në atë çka tregojnë, saqë thanë që shiko, ne kemi dalur jashtë binarëve të atij sistemit. Por me një lloj zgjuarësie. Me një lloj zgjuarësie, por shumë herë na është dashur të bëjmë edhe një pakt, sepse ndryshe nuk botoshe. Dhe ajo ka një poem, një poezi shumë bukur në Tashalako që thot që në emër të asaj gjë së madhe, të nënës së madhe, unë nënën time ja vuna emrin parti. Kupton? Pra, edhe Frederik Reshpe ka bërë pak a shumë të njëjtën gjë. Kompromise që duhen bërë. Janë kompromise. Sepse ka pasë një kontradikte zakonisht shumë të madhe. Unë kam diskutuar me Rodolf Markun, me të tjerë, e kemi thënë në emisionet tona, dhe janë shumë ato që pretendojnë se ka një poezi të para dhe të pas 90-s. Në 1978 Rodolf Marku shkruante, erdhën turistët, mallkuar turistët që na prishën gjumin e drekës. Nuk ka ironi më të fortë. Është e vërtetë. Për të mos thënë pastaj të tjerët e të tjera. Dhe janë ata njësor poetësh të cilët e sollën në këtë mënyrë, e sollën në këtë mënyrë dhe e sollën letërsinë. Patjetër dhe kanë qenë të guximshëm. Guximi mençur i sofistikuar që mos nuk pikasej dot nga ata bordet që filtronin. Prandaj kanë shpëtuar. Ka një poezi tjetër ai që quhet I vonuari. Edhe unë i thash, dëgjoj këtu, po të kisha qenë unë, shefi sigurimit. Sot do ishte me këtë kulturë që kam unë. Për çdo rresh do haja 10 vjet burg. Jo për poezi, po për çdo rresh që ke shkruar. Këto poet I kanë qëndru kohës, sepse kanë thirrë kohën në mënyrë të ndryshme. Nuk është krete kamufluar ajo që kanë bërë. Kanë qenë vizionarë. Kanë qenë vizionarë, ata kanë thënë, shiko, ti je I vonuari, dhe as kurkush nuk e ka marrë vesh se është ai paraziti apo është ai proletari, ai demokrati në thojza që nuk di se nga të shkoj, që mbetet gjithmonë I vonuar. Je I vonuar, thot Rodolfi, dhe të gjitha ti morën, nuk mbeti asgjë për ty më. Sepse nuk dite për të parë. Nëse, për të dalë tek poezia jeme, Sandri thotë, edhe nuk di thot me u fal, unë nuk po e lexoj poezinë, po ti thu nuk di me u fal, thotë më di vetëm me I besu aty në gjanave. Po, e fillova si një ironi, domethënë, thash
nuk është problemi të thuash Sepse po I lexova unë poezi, njerëzit nuk do të kenë interes me lexuar librin. Po. Dhe unë kam shumë dëshirë, me që unë pata edhe nderin edhe kënaqësinë, unë gjeu live të dyve në një debutim. Unë qoftë se ju e keni të mujtën e kisha dashur live tash për emisionin Pena e Shkodrës një debutim poetik. Patjetër. Kjo është kënaqësi dhe ne ju falenderojmë që na I lejoni këtë mundësi. Natyrisht. Por gjej rastin që duke qenë se poezia të pëlqen kaq shumë dhe që ti e solle interpretuar kaq ndjeshëm dhe kaq këndshëm duke mbethasuar, mendoja që arti I moderimit edhe I të shkruarit tënd elokuent qëndronte kaq tek Ariola, por në fakt shkonte përtej, sepse një grua shkon përtej gjithçka e një grua si ti. Prandaj, ajo çka unë dua që publikisht të më premtosh që në emisionin Ora Poetike me Mozën dhe me Sandrin të bësh pjesë krenarie në emision. Absolutisht po. Me kënaqësi të madhe. E firmosur. Edhe unë e vlerësoj shumë faktikisht Orën Poetike, është një iniciativë fantastike e nërmarrën, edhe ajo qëllimi që unë shoh ndonjë se ju nuk e keni edhe aq qëllimisht ato, sepse e verë që njëri ka të shpirtësuar me gjanat dhe I bën sepse ndjen se don më e bë. Por unë verë që si Sandri, si Mimoza, sjellin autor që ndoshta arrin edhe të pa reklamuar ose si më thanë, të pa ardhur për dëgjuesin. Është një ndër qëllimet tonë. Pra, kanë vetë. Disa Një herë platformë e tillë kanë disa herë kam publiku në këto statuset e mia që them poet ne ju mirëpresim kushdo të afrohet. Çuditërisht më ka shkruar direkt vetëm një zoj nga Shqipëria e Mesme që ajo në statusin e vet në Facebook e ka të shkruar kush do poezi të dedikuara mjafton të më shkruaj. Pra dhe më thënë, prodhon si ato vajtojtëset. A shitet shpirti, do të thosh. A shitet shpirti dhe ajo prodhon poezi për të tjerë. Natyrisht kam respektin që ajo tha, jam gati, por ne nuk... Qëllimi I këtij emisionit nuk është të promovohet poezia. Sot ka shumë që shkruajnë, shumë. Sot, Jola, ti nuk e ke të shkruar në profilin tënd profesioni poete. Sepse nuk ekziston një shkollë që të nxjerr poete. Edhe sa du më jamush mendjen vejdi që jam poete. Edhe është mirë që të mos jamushësh alan mendjen Edhe vejdi. sa më duhet. Edhe sa më duhet. Sepse tjetër në pozitat e tua do ta thoshte me krenari të madhe. Mu më kanë akuzuar që shkruaj me inteligjencën artificiale. Ndërkohë që ka 40 vjet poet. Është pak kontradiktore. Ndërkohë që unë kam shkruar pa ditur se kush është inteligjenca. Megjithatë, Unë mendoj që shkrimet me inteligjencën artificiale mund të jenë shumë të sakta. Nuk shkruhet poezi. Por jo aq të përshpirtshme. Nuk kanë shpirt. Jola, nuk shkruhet poezi me inteligjencën. Dhe janë të gjitha njësoj. Unë e kam marrë, e kam provokuar, mund ta them publikisht këtu, e kam provokuar mbi 2 orë duke I dhënë temën, duke I dhënë linjën, duke I thënë të gjitha, dhe gjithmonë I thoja, shiko, je shumë I thatë, se është me të shkruar aty, edhe I të përgjigjet, mire provojmë kështu, dhe në fund I thënë, shiko, ja ke fut kot, ti nuk din me shkru. Dhe ai, me qetësinë e makinës, më hedh një batut. Mos harro, unë jam makinë. Është vërtet ajo. Por përderisa ne tham, unë e thash në promovim për transparenca. Po ta them edhe këtu për shikuesit o dëgjuesit tan, shprehjen e Rodolf Markut se çfarë është poezia. Pra, ti gjendësh përpara një ujvare të Niagarës, ku mbi 200-300 metra stërkala të ujit, bie ai uji, ajo zhurma e tmerrshme dhe ti merr një pupull dhe e hedh në atë pellgun, në atë liçenin dhe ndjen zhurmën e puplës. Puf. Kjo është poezia, kjo delikatesa. Pra në atë morinë e zhurmave të tmerrshme kakofonike që ndodhin sot në të gjitha. Shiko, unë jam dakord që më mirë të shkruash edhe keq se sa të marrësh me gjëra të tjera. Por ju lutem, sa më pak, sa më bukur,
sepse po humb sidomos poezia feministe, poezia femërore. Vajzat, gratë që sot shkruajnë, duken ma shumë revolucionare se sa e brishtësia që i karakterizon ato flokë të lagur në tetorin me shi të Tiranës. Është e vërtet. Tash unë ju jap krejt për me mbyll emisioni, po ju la në deputimin tuaj. Sandri, ti ngrejt e 2 shtylla, pyete po ti si je, koha e mangët që japim njëri tjetrit për të pyetur. E po ndërkohë ke pasur edhe një kalvar shumë të gjatë të gati në 10 ditë të dashurisë tënde pritse, diçka që sa kam lexuar. Po shtorturuese, nuk e di se sa i zgjidhe merr këdo ti. Nuk e di se sa i do i kënaqim shikuesit, por është metim tek po ti si je. Apo ke një preferencë tjetër? Nuk kemi në gjë më gazmore, për shembull. Diçka më gazmore ti ke brenda me shumë ti je çuditshme. Edhe kjo është pa gazmore. Po. Ti je çuditshme. Kisha menduar të bëja shumë gjëra sot. Të gjitha ato që nuk më lë t'i bëj. Desha t'lyej dhomën tonë me një ngjyrë që asun nuk e di se cilat të pëlqen. Doja të përfitoja këto 2 ditë që ti nuk je. E kishe premtuar se do të merresh me detin, me shkrimin e ndonjë vargu për mua, apo thjesht të shijoje një birë të ftohtë buzbregut. Ndaj vendosa të pastroja vazët e luleve, ti ujit e t'ja tregoj diellit. Pastaj do i hyja shtëpis më themel dhe pazarin do bëja si çdo herë. Mund të dilja të takoja për shembull ndonjë shok, të pinim një kafe, të flisnim për çdo gjë, natyrisht pa të menduar ty. Pastaj do të shikoja një film dhe të haja vetëm darkën e thjesht, duke mbajt para vetes 2 gota verë. I kisha planifikuar të gjitha në detaj e në kohën e tyre. Por ti që ngatron botën, shfaqesh herë pas herë dhe fshin me një puthje të gjitha pikat e shënuara në letër. Dhe je urdhër të lë furçën një çast, se të pas ka marrë malli kaq shumë. Ti je e çuditshme, mendoj me vete, nuk ke as 5 orë që ke ikur, por thua që të duket një jetë larguar. Unë nuk e di si i ngatron këto punë, me një vështrim që veç ti dita japësh. Thua, lere pazarin pa bërë. Kemi plot gjëra për të ngrënë. Tani rri me mua. Se për ty kam mall. Kanë kaluar veç 5 orë e 10 minuta. Jo, faleminderit që ishit sot me mua në studio. Është një privilegj i veçantë, edhe uroj që të kemi të tjera puntata së bashku, të tjera mundësi për promovime, edhe për fjalën tuaj me të vërtetë veçantë, por edhe shumë cilësore. Jola, të të zbuloj një sekret. Po. Sa herë i kam ndjekur programet e tuaja, gjithmonë kam menu, po unë, a doje një herë atë. Dhe Ariola na e bëri kaq të thjeshtë. I kam pa me xhelozin e autorit. E mendove që do vish në Shkodër edhe s'do t'jesh? Kjo s'do të kishte mundësi asnjëherë. Bujaria dhe shpirtmadhësia jote bëri që ne të ishim sot këtu dhe të ndanim disa nga momentet tona post emocionale të sapo promovimit të Sandrit, për t'i ndarë jo vetëm me miqtë e ngushtë, por me një rreth më të gjerë që ndoshta nuk mundën fizikisht ishin të pranishëm, por pas të dëgjojnë këtë emision, do t'jenë patjetër duartrokitës për suksesin e Aleksandrit. Unë ju uroj shumë suksese të dyve, gjithashtu edhe vazhdimsi sa më të gjatë orës tuaj poetike. Unë kam vetëm një hall të madh tani.
si mund t'i shuj këto emocione? Nuk duhet t'i shuash, duhet t'i hedhësh në letër. Duhet t'i hedhësh në letër, edhe t'i jetosh deri Të dosha thoja. Të dashur miq, ky ishte emisioni për këtë të shtunë, së bashku të shtunën tjetër pa diskutim. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.